Prala, prala, prala. To janë prallat e supergjyshit. Më shumë se ligjet rëndësishme reformatore në sesionin që sapo u mbyll, ligjvënësit shqiptar janë përfshirë në debatet e ashpra, shpesh edhe në akuzat të ndërsjellta. Doni ta fillojmë me kërkesën për shkarkim, si e keni hallin? Kulmi arriti në seancën plenare pas deklaratës së deputetit Tom Doshi në fillim të muajit mars, sipas të cilit kryeparlamentari Ilir Meta kishte ideuar një plan për vrasjen e tij. Nuk kërkoj kur. Në një situatë të tensionuar në seancën e 5 marsit, opozita kërkoi dorëheqjen e kreut të kuvendit Ilir Meta. Replikat më të forta konsumuan mes ish kryeministrit Sali Berisha dhe kryeparlamentarit. Jep dorëheqjen më njëherë. A do ta japu tani përgjigjen? Jep dorëheqjen. Po pra. Lutem mbyllë mikrofonin aty sepse tani do japun një përgjigje doktorit. Po pastaj ta hap, s'ka problem. Ju lutem. Më kërkoj të jap dorëheqjen, do jap përgjigje apo jo? Atëre, përgjigja ime, doktorës kjo, që unë për ty bëj çdo sakrificë, po për Shkëlzim Berishën e kam dhënë një herë dorëheqjen. Dakor, dy herë nuk e jap për Shkëlzim Berishën. Klasa politike dështoi të miratonte ndryshimet e kërkuara me ngulm nga faktori ndërkombëtar për dekriminalizimin. Pak para shpalljes së kandidatëve për kryetar bashkie në zgjedhjet lokale të 21 qershorit, apelin e qartë për dekriminalizimin e bëri ambasadori amerikan Donald Lue. Kemi identifikuar disa emra personash me histori të mundshme kriminale dhe jemi duke i diskutuar rastet e tyre me udhëheqësit politik. Me gjithë kërkesat e shpeshta të faktorit ndërkombëtar, Komisioni Posaçëm Parlamentar nuk arriti të miratonte të paktën dispozitat ligjore që do të bëheshin pjesë e kodit zgjedhor për të mos regjistruar si kandidat në zgjedhje persona me të kaluar të dyshimt kriminale. Gjuhën e rrugës kundër institucioneve zoti Balla, tani të respektova kuvolet do të thonë unë pritari në këto 7 muaj të sesionit të 4 të legjislaturës së 8, ligjet që mund të konsiderohen me interes shoqëror ishin të pakta. Kuvendi miratoi ligjin për të drejtën e informimit për dokumentet e ish sigurimit të shtetit. Prek ligji i fundit që mbante firmën e ministrit të mirëqenies sociale Erjon Veliaj përpara se ai të kandidonte zyrtarisht për Bashkinë Tiranë. Ligji i ri për arsimin e lartë ishte një tjetër nisme e qeverisë, e kundërshtuar edhe nga grupet e interesit, i cili u miratua në kuvend, para votimit vetëm me votat e majorancës, në seancën e parafundit palët u përfshin në debate. Ne investojmë si shtet në tre kategori, që japim ne parat, shteti. Tek të shkëlqyrit, tek ata të cilët i stimulojmë për të shkuar në degët jo tërheqëse dhe jo kompetitive, dhe tek të varfrit shkelmoni me këmbë duke votuar këtë ligj, jo vetëm ëndrrën universitare të trive shqiptar, shtoni mjerimin në të gjithë zonën verilindore dhe juglindore të vendit, që çdo mund të shkollojnë fëmijët e tyre. Seanca e fundit e kuvendit rezervoi një tjetër mbledhje të gjatë, në fund të së cilës u miratua ligji për turizmin, i cili sipas qeverisë krijon lehtësi në zhvillimin e këtij sektori. Faleminderit për punën, për kontributin gjatë seancës sotme. Gjatë gjithë sesioni, ju urojmë pushime të mbara.